Përshëndetje. E nisim të komunikim të përditshëm me një apel mësuesve, prindërve dhe nxënësve që të kenë kujdes dhe të zbatojnë me përpikmëri masat ndaj COVID-19 me qëllim frenimin e përhapjes së këtij virusi dhe ruajtjen e shëndetit të fëmijëve, mësuesve dhe komunitetit. Ministria e Shëndetësisë apelon për kujdes të shtuar dhe respektimin e distancimit social. Klasa të ketë aq nxënës sa të lejohet distancimi 1.5 metër, vendosja e maskave dhe barierave mbrojtëse në ambientet e mbyllura, larja dhe dezinfektimi i duarve, aerosja ambienteve, dezinfektimi institucioneve arsimore të kryhet 2 herë në javë. Matja e temperaturës së nxënësve do të bëhet çdo ditë. Të gjitha institucionet arsimore që fillojnë ditën e nesërve mësimin duhet të zbatojnë me rigorozitet udhëzimin mbi masat anti-COVID-19 me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit SARS-CoV-2. Nxënësve të ciklit të ulët 9-vjeçar u rekomandohet të mbajnë mask gjatë orëve të mësimit dhe duhet të mbajnë mask në aktivitetet jashtë orëve të mësimit në ambientet e shkollës. Nxënësit e ciklit të lartë e të mesëm 9-vjeçar duhet të mbajnë mask ose barierë mbrojtëse në të gjitha aktivitetet mësimore në ambientet e shkollës. Mësuesit dhe i gjithë personeli i shkollës duhet të mbajë detyrimisht mask gjatë gjithë orarit zyrtar. Strukturat e sistemit shëndetësor janë në gatishmëri për t'u përgjigjur çdo problematike, si dhe për t'identifikuar dhe izoluar në kohë çdo rast të dyshuar. Ju informojmë për situatën epidemiologjike në vend në 24 orët e fundit. Janë kryer 877 testime për të dyshuar të prekur nga SARS-CoV-2 dhe janë identifikuar 168 qytetarë të prekur. Ndërsa të shëruar rezultojnë 75 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 6569 që nga fillimi i epidemisë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon. 51 raste në Tiranë, 18 raste në Elbasan, nga 12 raste në Korçë dhe Lezhë, 9 raste në Fier, nga 8 raste në Vlorë dhe Berat, 6 raste në Kruj dhe Kukës, 5 raste në Lushnje, nga 4 raste në Kavaj, Mirdit, Tropoj, nga 3 raste në Shkodër, Gjirokastër, Pogradec, Kolonjë, nga 2 raste në Durrës dhe Vol, Divjak, nga 1 rast në Kamës, Sarandë, Delvinë. Në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 178 pacientë, 19 janë në terapi intensive dhe 9 prej tyre janë të intubuar. Në 24 orët e fundit kanë humbur betejën me COVID-19 një 53 vjeçare dhe një 87 vjeçar nga Tirana, një 68 vjeçar nga Durrësi dhe një 73 vjeçar nga Korça. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Ju lutem kontaktoni me mjekun tuaj të familjes ose telefononi në urgjencën kombëtare numrin 127 nëse dyshoni se keni shenja të ngjashme me COVID-19. Telefononi në linjën e gjelbër falas 0800 20 20 që ju keni në dispozicion për të kontaktuar me mjekun tuaj të familjes dhe informacionet të tjera rreth COVID-19.